Keci me 4 këpucë. Shkruar nga Tasim Gjokutaj. Mjekja shyt, një mëngjes i dha lajmin gjithë kopes. Mama vija bëri kec! Era lajmin e përhapi, ka pardiset baba Ciapi. E vun kecin me kujdes që të flinte mbi një les. Po çka keci, pse nuk fle, veshët si anteni ngre? I vjen zhurmë nga një shtëpi, bën potere një fëmijë. Dua qërsi sa njëftua. Këto fjalë vu e vu i vin kecit gjerë këtu, në përvesh i hy në tru. Mi që shoke fare fis, dhe të Ciapit dhe të dhis, u mblodhën për të uruar me peshqeshe në përduar. Plot peshqeshe, lloje, gjethe ferre çfarë të doje. Qumësht, një bidon i madh, një fuqim mbushur me djath dhe një zilk për në qaf. Gjallë pe gjiz, vatha u mbush, vetëm dhall spruri askush. Gjyshëdhia që merr vesh, thot, s'është dhava për peshqesh. Pasi hëngrën, pasi pinë, kur do mbyllin gjithë gostin, than, të gjitha i bëm, veç një gjë se kemi thënë, kecit çemër do t'i vëm. Dhe përmendën disa emra, Shitush, Larane të tjera, po pa pritur, flet dhe keci, emri im do jetë Genci. Edhe Cjept, edhe Dhit, nga abia shqyen syt. Ndërhyn Ciapi baba gjysh, ti kecush, duhet ta dish, ne jemi familje dhish, edhe kemi emra tan, Shitush, Kalesh, Laran. Pa pikturpi ndërhyn keci, emri im do jetë Genci. Ku merr vesh ti baba gjysh, këtë emër se ka kush? Heshti gjyshi si me mec, tha me vete, ky kec, do na bëhet grinda vec. Pësh, na folën Dhit, bobo që po na shojnë syt. I e rënd folën Cjept, bobo që po dëgjojnë në veshët. Shoku kec, me emrin Genc, përplas këmbët një mëngjes. Vetëm qumë është unë të pi. E kam emrin si njeri, s'dua gjethe barlëndine, dua buk, dua panine. S'dua krove, dua tule, dua qofte me mishpule. Sultjash, me shumë fasule, dua baklava me krip. Tholi Ciapi baba gjysh, ti kecush, duhet ta dish, ne jemi familje dhish dhe kemi ushqime tona, qumë është plot në përbidona, gjethe ferre palës të njoma. Tholi keci grinda veci, mua më thrasin Genci, prandaj s'mu da më fera, dua ushqime të tjera, dua trana me spec, dua revani me vez, dua peshk. Mama dhia ku të futet, skuqet, zverdhet, prap skuqet, por nga zori buzëqeshi i thot kecit në vesh. Mos ha peshk, se ti e kec, ndo një hal në fyt të ngec. Hidhet keci, le të ngeci, e pastaj? Mama dhia thot, pastaj, ti do ngordhësh, unë do qaj. Po ky keci grinda veci, s'mallin gjet as një qik, dua peshku
pik. Deshi babaciapi, në liqen peshkun e kapi. Deshi mamadhia, skuqi peshkun të kusia. Ja dhe keci ka pardisur, po ha peshk të tiganisur. Hë një qik, dhe një qik, fap, inges një hal në gryk. Desh të fliste, s'foli dot, ju mbushën syt me lot. Unë si krejt e smer do të frym, për plas këmbët kërkondim. Nis poterja në kope, unë byt keci, me. Si do bëjmë për një mjek? Shpejt kërkoni një lejlek. Vjen lejleku me vërtik dhe i fus qepi në gryk. 2-3 here u përpoq, edhe tak, alë në hoq. U bë keci por si speci, vari veshët edhe heshti. Vari veshët e sundje, se shpëtoj për një fje. U afrua të një ferë, si të gjithë kecat e tjerë. Zbrinaze, kësa i here po ngop me gjethe ferë. 2-3 javë qetësi, u kënaq mamaja dhi. Tha me vete, dhe i mbirë, më në fund u bëj mirë. Po që do, që atë dit nisi keci prapsit. Që të mos bëhe me luc, shkoni blini dhe këpuc. I thot babi për ta bindur, me këpuc ne kemi lindur. Ja, kemi këpuc për i briri. Zbindet i biri. Deshi babaciapi, dërgoj lajmin të kasapi. Zgjidh më një lëkur të mirë, më kërkon këpucin birë. Dhe kasapi u habit. Ua, ambafin këpucë dhit. Shkoj kasapi të një mik, që bën këpucë në fabrik. Një kutina i kërkoj, edhe të sjapit ja dërgoj. E di që ishte në kuti? 2 këpucë për mrekulli. Veç t'i shije qfar malli bërë me lëkur qakalli. Baba gjyshi kur i pa, tundi mjekrën edhe tha: Ti o kec, i biri dhis, në do të mos bëhesh pis, kur ecë në balë të luc, mire mbath 4 këpuc. Foli keci rënd, unë do eci me 2 këmbë, se nuk jam as cjap, as di, e ka memër një si njeri. Dhe këpucët shpejt i veshi, tundi veshët buzqeshi. Dhe mori keci genci, mbi 2 këmbë, do të nuk eci. Place pluc me gjithë këpuc, u këputëra në luc. Dhe u bë, lëre që bë. Sa dhe nëna me baban, nuk e njohën kur e pan. 2-3 javë qetësi, u kënaq mamaja dhi. Tha me vete, dhe i mbirë mba se bëhet djali mirë. Po që do, prap një dit, nisi keci prapsit. A i di se që dua unë, dua të më bësh kostum. Me lëkurën bikuris, dukem tamam biri dhis. Mama dhia buzqesh, hesht o birë të keqen hesht. Si lëkura jonë me lesh, do kërkosh e nuk do gjesh. Bie shio, nuk në lag. Fryn veriu e nuk në than. Lëkura me lesh në ban. Oh, si një jorgan. Keci genci, kokë fort, për plas këmbët edhe thot: Do të bësh si dua unë, hiq më leshin, bëm kostum. Deshi mama dhia, merë gërshërën të komshia, gërre një natë të tërë, që thi keci me gërshërë.
Tani keci s'ngjan si kec, po tamam si dordolec. Mama dhia për mbi brir, tori leshin mirë e mirë. Ca e ngjeu me malafere, ca e ngjeu me fleta arre. Për ta thurur si t'ja bëj, për ta thurur nuk di fare. Disa shoqe na i thonë, çoje tek një mirimang, ajo është për të punuar tek stiliste e mbaruar. Teshi mama dhia, mori rrugën që me natë. Merimang, Merimang, të kam ardhur për një punë, më kërkon keci kostum. Merimang, kur dëgjoi, mbeti shtang. Jetova një jetë të tërë, kostum keci nuk kam bërë. Më vjen keq, vetëm për ty do ta bëj, po i mama dhi. Pa qikrik, pa vëlmend, thurri me këmbët e shpejta jo kostum, po paleqeta. Paleqeta ngjyra, ehti shije sa të mira. Paleqetat kur i veshi, nga gëzimi s'mbaje keci. Ja, shikomani tani, a nuk jam tamam njeri? Ik të dielli vinte nata, dhit futeshin të vatha. Me lëkurën val të ngrohtë, s'ndjenin asnjë çik të ftohtë. Keci genc me paleqeta, dridhej natën si purteka. Kaq sa grushti ka ta ndisej, ama ditën ka pardisej. Një ditë, shëtitjen sa nisi, sheh një ujk prapa një lisi. Kur i pa dhëmbët si thika, kecit tak zemra nga frika. Fiu ja mbafi me një vrap, gjëmbi ferrës, bluzën kap. Vrapon keci në përpyll, prapa ti zgjate një fill. Gjithë zojsht pasi shkojnë, ciu cicërojnë. Kecit vallë ç'po i thonë? Vrapon keci si shigjet, s'po kupton fare ç'po ngjet. Kur arriti në shtëpi, u habit mamaja dhi. Ç'të ka ndodhur? Me. Paleqetat, ku i le? Thotë keci kokë trash. Asgjë kundi nuk i lash. Kur pa trupin lakuriq, hapi gojën u habit. Na u nxet si hapi baba, ç'janë gjithë këto hata, ç'janë gjithë këto që bën, u thinjëm për qefin tënd. Thotë gjyshi, me, faj të madh kemi dhe ne. Prandaj t'jap, mos merri natë, do llafosemi në darkë. Erdi darka u mbush vatha, cjept, dhit u grumbulluan. Por që do, mua s'mëftuan. S'mora vesh se ç'biseduan. Thonë që nga bërë hata me kritika të mëdha, bile thonë babat s'japi shkulli mjekrën nga inati. Pas ka thënë gjyshi vetë, s'di sa është e vërtet që të mos naftohet keci, lëkur ujku le t'i veshim. Thonë keci pas ka qarë, unë për vete se kam parë. Erdhi dimri me thëllin, kush duke keci? Nga që ishte lakuriq, thonë u mbyll brënda një vit. Sa shumë pas ka pritur, gjersa floku është rritur. Urit keci u bëcjap, marzira nuk bën prap. Kur kujton ato që bëri, përushi kuq bëhet i tëri.